Të gjithë qytetarët që kanë ndryshuar vendbanimin duhet të saktësojnë adresën e re, ose në të kundërt nuk do marrin asnjë shërbim në gjendjen civile, qoftë marrin certifikate. Kështu bëri me dije ministri Brendshëm Bledi Çuçi gjatë prezantimit të fushatës për regjistrimin e banesave, ku pranishëm ishin dhe kryetarët e bashkive, të cileve i kërkoi bashkëpunimin në lidhje me këtë proces. Çdo shqiptar të identifikohet me një adresë me 8 element përbërës. E këtu na duhet përfshirja e gjithë. Na duhet përfshirja e institucioneve që janë përgjegjës, dhe këtu rol kryesor luajnë zyrat e gjendjes civile dhe bashkit, që janë aktori kryesor në këtë proces. Përfshirja e vetë qytetarëve, të cilët duhet ndërgjegjësohen që të marrin pjesë në verifikimin apo saksimin e adresave të tyre dhe përfshirja e gjithë aktorëve tjerë që janë të interesuar për të pasur çdo shtetas një shqiptar të identifikueshëm dhe unik, një adresë të identifikueshme dhe unike. Do vi një moment shumë shpejt që të paktën shërbime që ofrohen nga ne, nga shërbimi gjendje civile, nga bashkitë, mos të ofrohen pa saksuar adresën shtetasi. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që në qoftë se ti çdo shtetas do kërkoj të marrë një certifikat, jo shërbim të komplikuar, një certifikat, cilën sot e merë online, pa diskutim. Nuk do të marrë më nëse ai nuk sakson dhe nuk verifikon dhe nuk konfirmon adresën si pas sistemit unik. Dhe kështu do të ashtrim edhe për shërbimet tjera këtë detyrim, sepse i gjithë ky proces kaq i rëndësishëm për marrëdhënien e qytetarit e shtetasit me shtetin të përfundoj dhe t'i vëmë më në fund një pikë. Sipas Çuçit, regjistrimi i vendbanimit sjell përfitime dhe aksese në shërbimet publike për të gjithë qytetarët, teksa shtoi se deri sot janë vetëm 750.000 familje që kanë një adresë unike me 8 komponentet, në një kohë që një adresë të tillë duhet ta kishte çdo qytetar.